Përshëndetje shqiptar kudo që ndodheni, mirëdita shqiptarë që ndodhen në Amerikë, në të gjithë Amerikën, të 50 shtetet. Shqiptarët e mi e di që prisni arestime në këtë periudhë kaq të vështirë globale, shumë e vështirë për Evropë, luftën e tretë botërore, mund të flas më në fund, nëse do kem kohë. Pra, shqiptarët e mi, para një jave, Edi Rama së bashku me Manjan, me Hulsi Majanin, të quajtur jurist me diplomat e plepit, e pregatitën për thënë jo Spakut për çështjen e Ballukut. Po shqiptarët e mi, ata nuk e mbrojtën Ballukun, ata mbrojtën veten e tyre, si Edi Rama, si Balla e si Peleshi. Shqiptarët e mi kanë erdhur nga Amerika mjaft për të bërë punën dhe për të ndihmuar kombin e Shqipërisë. Shqipëria nuk ka qenë ndonjëherë kaq sa është e rrezikuar. Është e rrezikuar me shqipfolësit. Është e rrezikuar me spionët e serbit e të grekut. Me palo spion. Me ordiner spion. Shqipëria është rrethuar nga 140 të quajtur deputet që ju nuk i keni zgjedhur. Ata janë të emëruar, deputetët gjoja 83 të Edi Ramës janë të Edit. I ka emëruar ai për veten e tij. Dhe 50 sa ka Sala janë të Salës. Pavarësisht se i ka marrë në për rrugët, në për katundet, në për vendet, i ka bërë deputet për interesin e tij. Do të thotë, janë dy persona që mbrojnë interesin e familjes së tyre. Ata mendojnë se çdo gjë e kanë rregulluar, jo dashur shqiptar. Erdhi koha, unë u kam thënë para 6-7 muaj për arrestimet, pavarësisht se patëm shumë pengesa, por pengesat që patëm çdo gjë është rregulluar nga Spaku, dosjet e tyre kanë përfunduar, janë mbyllur, siç u kam thënë më përpara, si dosje e Ballukut që ka 20.000 faqe, ata kanë nga një vagon treni, e kanë fjalën për Edi Ramën e për Sali Berishën. Shqiptarët e mi, ju që ndiqni pas të dy këta, gaboni. Gaboni sepse do ngelini një histori, fotot tuaja do t'jenë, niprat e stërnipat tuaj, kur nuk do të harrojnë demin që i keni krijuar kombit dhe Shqipërisë. Ju e shihni këta që votuan ngritën karton, si që thash, janë marrë nga rruga, gjoja si të fort, që ata janë pe kartoni, si që kanë kartonin, atë kartonin jeshil, bojbari, më kujtohet dashur shqiptar, atë karton që kanë në dorë, në për kampet e trajnimit, ishte e njëjta si ajo, kishte me emrin, e mbi emrin, e thoshte në kryet armik. Pra, këto fytyra mbajnë këto kartona për demin e Shqipërisë. Pa përjashtim të gjitha që janë, sidomos mua më erdhi keq me ata të rinj që erdhën për herë të parë nga qytete si Fieri o Shkodra, e kam fjalën për partinë e Edi Ramës, ajo është partia e Edi Ramës, pra që votuan. Si që shihni kartonet, të gjithë tyre është u hapur dosje pothuajse qatë ditë. Dosjet për kontrollin e tyre, ditën që ka lindur, ku kanë punuar, si i kanë bërë tregtit e tyre, që më përpara s'kishin të vishin këpucë, po shkonin me atlete të grisura, sot kanë hotele dhe vila. Pra, shqiptarët e mi, Spaku është gatishmëri. Është gatishmëri
dhe FBI-ja ka erdhur e quajtur FBI Amerikës për të mbrojtur. Do të shihni edhe foton tjetër të tyre kur janë para spakut duke hyrë brenda. Shqiptarët e mi çdo ditë vinë. Vinë për të mbrojtur juve. Vinë vetëm e vete se e duan Shqipërinë, harxojnë miliona e biliona dollar vetëm e vetëm për të shpëtuar kombin e Shqipërisë të kufijve natyror. E kanë fjalën Kosovën, Malizi, Maqedoninë. Pra këto vende do bëhet bashkimi i Shqipërisë. Ajo është vendosur, dashur shqiptar. Pavarësisht se është lufta e tretë, pavarësisht se kush është president në Amerikë, s'ka rëndësi fare, sepse planet e Amerikës kur bëhen, presidentët janë edhe mbarojnë dhe ikin, e nëse bëjnë gabim, gjykohen, dalën para publikut dhe i nëmbrojnë çfarë kanë bërë, sidomos me presidentin që është tashi, që hapi luftën, po kaloi pak fare, hapi luftën së bashku me ish kryeministrin e Izraelit. E hapën luftën vetëm e vetëm të dy për punët e tyre. Por, të dashur shqiptar, Amerika nuk është luftë nxitëse. Amerika mbron demokracinë në të gjithë botën. Amerika, ajo tokë e Amerikës është e bekuar, sepse ajo tokë i përket gjithë emigrantëve që kanë qenë. Ajo tokë ka qenë pa njeri, u zbulua, kanë vajtur njerëzit dhe ata njerëz që janë të saktë, pe familje të mira, ata hapën tregtitë e tyre. Është një shtet që nuk të pengon, është një shtet që të ndihmon të marrësh rrugën e drejtë. Nëse ti dhe në Amerikë, dashur shqiptar, është një fjalë e vjetër që kur kemi vajtur ne emër përpara, të thoshin, mi se erdhe në Amerikë të martë për mirë Amerikën. Dhe unë kam pyetur që në atë kohë 50 e ca vjetë përpara, dikush më tha nga shqiptarët dhe i thash, a ma shpjego? Se nuk e kuptova mirë të martë Amerika për mirë. Amerika, dashur shqiptar, nëse je njëri sakt, punon 2 punë, 3 punë, hap tregti, hap restorant, hap fabrikë, çfarë të doj zemra aty, po janë 2 rrugë, e mira dhe e keqe. Ka edhe rrugë e keqe. Nëse ti mirresh me spjullneqet, se Amerika nuk të pranon këto, me rrugën e gabuar. Si shumë të vajtur në Amerikë e kanë fjalën për shqiptar, kanë qenë ushtarak, kanë vajtur në Amerikë për të bërë turbullime, ata në listën e zezë, në listën e arrestimeve. Pra Amerika për shqiptarët është derë hapur. Në Evropë kemi 2 dyer të hapura që e duan Shqipërinë, i duan shqiptarët, është Gjermania dhe Austria. Ata janë gjaku jonë. Pra të dashur shqiptar të dalë përsëri në spaku. Unë nuk kam thënë edhe përpara, s'keni parë jetë dashur shqiptar. Do ikën zvarë. Sot duhet që vajt lista, po dofta nesër në mëngjes vete, lista fillon nga PD-ja. Vete lista edhe emrat i di, por nuk po i them, vete lista për të hequr imunitetin fillon nga PD-ja. Po ashtu dhe nga PS-ja. Nga PS-ja janë të njohur, ua kam thënë përpara, është Taulant Balla, Peleshi, Niko Peleshi, Manjani, Çuçi, është me një pikë pyetje dashur shqiptar. Për arsye se ai nuk vajti në votime. Pra, çdo gjë të dashur shqiptar është përgatitur dhe arrestimet do përfundojnë, jeni të bindur. Po ashtu, edhe ditën e shtunë u mblodh urgjent në Evropë, gjermanët, austriakët, nga Italia, domethënë ata deputet që përfaqësojnë Bashkimin e Evropës me dyert të mbyllura dhe vendosën të dashur shqiptar për Edi Ramën, për të gjithë ata që votuan kundra spakut, ata nuk kanë vend më në Evropë.
letra besoj se u ka erdhur zyrtare nga Bashkimi i Evropës, sepse atë që bëri Edi Rama nuk ishte bërë në histori. Edi Rama shkeli kushtetutën me këmbë, sepse kur janë bërë deputet, pavarësisht se si janë zgjedhur, janë betuar që do vazhdojnë sipas kushtetutës të tyre, ajo kushtetutë që është bërë në Serbi. Pra dashur shqiptar, ata e bën për të mbrojtur veten e tij. Edi Rama ka arritur në gradën e fundit. Atë takim që ti bere me ambasadoren që është në Greqi, të erdhi nga kryeministri grek, pra ju më ta shihni edhe foton si u nis nga Greqia dhe erdhi më 12 të natës. Kjo është ambasadorja që ishte me minifund, i thonë shqiptarët. Unë përsëri shqiptarëve unë dola të dielën, urgjent, u shpjegova shqiptarëve gati 35 minuta. Pra asaj dite, ambasadorja është në ndjekje, çfarë ka bërë, pse erdhi më 12 të natës, pse erdhi e veshur në atë formë, që s'kishte të drejtë të vinte, sepse në Tiranë, të dashur shqiptar, është hapur ambasada ka 35 vjet. Dhe ambasada është në rrugën e Elbasanit që gjithmonë e shohin, sidomos Edi Rama gjithmonë hedh fjalë për rrugën e Elbasanit, të njëjtin dhe Sali Berisha. Aty është ambasadorja Nensi, është, siç e kam thënë, një patriote, është një ambasadore pavarësisht se ç'thon Mileti e zvënse, ajo është ambasadore. Do me thënë, kur ajo është flet si ambasadore, flet përfaqëson vërtet Shtetet e Bashkuara, vete në takim, kur vete nuk vete personalisht vetë, po vete me 2-3 veta. Kështu është rregulli. Dhe rregulli është vërtet të mëngjesit deri në oraret kur janë zyrtare, quhet zyrtare. Pra sa vinë të dashur shqiptar nga Amerika, mos e mini për bazë, Amerika është një vend i bekuar, Amerika, shteti amerikan që është kaq qindra vite, ka plane. E bën planin se si hapet lufta, se si e do një shtet, pavarësisht se Amerika se ç'bën me shtetet e tjera, por me Shqipërinë e ndihmon seriozisht, i do shqiptarët, se shqiptarët kanë arritur nga llumi i këtyre të quajtur deputet, të quajtur qeveritar për 35 vjet, të quajtur analiste gazetar, të emëruar nga këta, e kanë futur popullin shqiptar, nuk i kanë ngel gjë tjetër, është futur në batak, vetëm i kanë ngelur flokët. Dhe shqiptarët kanë nevojë për ndihmë. Shqiptarët e mi, ju do shpëtoni një herë mirë, ju do t'i shihni me sy këtë llumë që u kanë vrarë për 35 vjet, që u kanë përzemër fëmijët, këtë llumë që i kanë mbyllur shkollët, pata takim, sot kanë patur mjaft takime, po të fundit që pata me 2 persona të pjekur, rreth 60-70 vjet, dhe me lot në sy më thot njeri, që në shkollën tonë ishe kaq mi veta, janë 5 nxënës. E pra ku ka arritur? Qëllimisht nga ky batak që është në Shqipëri, nga këta mizat e kalit, eliminuan shkollat që të mesme, që në fillore e universitetet, kanë hapur në Tiranë me qindra universitete që japën diplomat, janë falso. Nuk e kështë parë një histori do njerë vetëm në regjimin komunist, për 3 muaj beshe oficer, për 3 muaj beshe çdo gjë, beshe antar partije, beshe drejtor, ishën 3 muaj bënje praktike teori, kaq ishte. Por jo dashur shqiptar. Universiteti në botë duhet të mbarosh 4 vjet. E nëse ti nuk e jap, nuk i tipet diploma. Kurse këtu, me këta privatët që janë të bëjnë jurist, a e keni parë dashur shqiptar, Top Channel del, po thuaj që në mëngjes dhe deri më 12 darkës.
E kush janë? Janë ca me mjekër, e qeroz në kokët, nuk po a them emra që i ngre, flasin si jurist. E ka fajnë, se ka fajnë, e ka fajnë s'paku, thonë. S'ka të drejtë të arrestoj Ballukun, për arsye, thonë, për interesat e tyre. Ja pra dashur shqiptar, këta të quajtur avokat me diploma falso, me diplomat e plepave, llamatisën gjithë ditën, është bërë televizorit Top Channel me atë Big Brother për të ullur autoritetin e shqiptarve. A e shihni kushesh në çdo orë, si që thash që në mëngjes dhe deri më 12 të natës, propagandë anti-shqiptare. Propagandë gjoja në publik, po publiku e di, jam avokat, thot, jam intelektual, thot tjetri thot, unë jam analist. Që të gjitha dashur shqiptar, mos i shikoni televizorin, që e kanë me ditë, televizorët e tyre do mbyllen, por jo vetëm do mbyllen, po do mbajnë përgjegjësi për dëmin që ka bërë këtij kombi e këtij vendi. Shqiptarët e mi. Unë po them, lista është e madhe, që duhet qevajtur sot të mëngjes me emra për të hequr imunitetin, fillon nga PD-ja. Ata kanë kohë që janë deputet, disa janë deputet, disa nuk janë sot deputet, po dhe ata janë në listën e arrestimeve për vjedhjet që kanë bërë, për dëmin që i kanë bërë shqiptarëve. Po ashtu dashur shqiptar, Edi Rama s'ka më kuvete. Edi Rama edhe mikun që e kishte të fundit në Izrael, nuk e ka më. Kudo që ka vajtur, ky është Edi Rama, veten e turku, unë jam turk, thot. Veten në Izrael, si që i themi ne shqiptarët që fut, me këtë gjuhë e kuptojmë shqiptarët, unë thot, jam edhe djalin e kam që fut. Vede kapelën në kokë, bëhet që fut. Vete në Vatikan, unë jam, thot, katolik i Vatikanit. Vete në Sërbi, unë jam krishter, thot, i Sërbis. Ka vajtur në Rusi, unë jam, thot, krishter i Moskës. Kudo që ka vajtur, vete në Arabi, unë jam musliman, pra një njeri që nuk do veten e vetë. Jo të donte Balluku. Unë përsëri i them sot Balluku nuk e kohë shumë, mos i dëgjoj të tjerët, ndjekjet tënde janë bërë deri në Amerikë, ku janë parat, kush i ka çuar, pra dil, dhe mos i dëgjoj ata avokat që dalën në televizor gjoja të mbrojnë, ata të thonë që të marrën para, Balluku e ke me orë e me minuta. Shko vetë, edhe thuaj si që ke thënë, për Edi Ramën, thuaj si që ke thënë, si ke tregtit me djalën e Berishës, thuaj që ke thënë, si i ke tregtit me Peleshin, me Ballën dhe me Manjanin. Në me thënë, Ulsi Manjan, thuaj realitetin, dihet, e ke thënë, pra je dëgjuar me çdo vend, ti do arrestohesh, po më mirë shko vetë se ti hikesh nga makina. Nga xhami i makinës do hikesh edhe do vesh si qequa me i kem e nuk besoj që dalë nga burgu. Por nëse ti vete, mund të kesh një përkraje për atë që vete, por çdo gjë që ke vjedhur, çdo gjë që ke marrë, do t'i jipen shqiptarëve. Pra, shqiptarët e mi, erdhi koha e realitetit. Të gjithë njerëzit, edhe këta po thuaj të fundit që më erdhë deri më 6 e ca që ndenja, po thuaj 6 e 10 minuta, edhe ata
më thanë Pilinqi, shqiptarët të kërkojnë dalësh jashtë, të pikësh me shqiptarë. O shqiptarët e mi, unë kam kohë që u flasë realitetin. Ua kam thënë 1000 herë, Pilinqi ka ardhur për gjërat që ka për të bërë për Shqipërinë. Ka ardhur për amanetet i të zvendësoj dashur shqiptar. Pilinqi ka parë me sy kampet e trajnimit, burgjet. I ka parë me sy kooperativistët si punonin me bukë thatë. I ka parë në përfermat si punonin me bukë thatë. Gjithë Shqipëria ka qenë 97% në përferma e kooperativa. Pra, unë e di fare mirë, por zemra juaj është e këputur, fëmia juaj jashtë atë dheut, fëmia juaj kërkon të vi të u japi një lule për datë lindje, të japi një lule kur vdes nëna, si që kemi zakon, kanë vdekur shumë pleq, të rinj, pleq, plaka dhe fëmijët e tyre si kanë parë. Që është një keqardhje për ne shqiptarë. Ne shqiptarët kemi qenë të bashkuar gjithmonë. Nuk kemi vënë se kush është katolik, krishter o musliman. Ne e dim fen tonë, pavarësisht se si kemi kaluar me shekuj e me dekada. Po ne jemi shqiptarë. Po të pyesësh gjatë të gjerë, ne mund dalim kushrit të 7-8. Jemi një racë me bardhë, jemi një racë me vjetër. Edhe pema që është krijuar për botën, ne jemi dega e parë që fillon. Sepse ne kemi krijuar, të dashur shqiptar, të shkoni në Egjipt në piramidat, është gjua shqipe, gjua e veriut, është shkruar me gërma të mëdha, gjua shqipe. Shqiptarët kudo kanë qenë, edhe mbreti i fundit në Egjipt, Faroku ishte shqiptar. Në Irak ka qenë mbret shqiptar. Në Sëri, mbret shqiptar. Pra, e aty ku bëhet lufta, ka qenë i pari shqiptar, të dashur shqiptar. Pra, ku s'kan qenë shqiptarët? Por këto mizat e kalit u kanë ngatruar aq shumë. U kanë bërë si ai lemçi që ngatrohet e nuk e zgjedh dot. Një është bërë me pëden, një me pësen, një me lecin, një me lapën, një me dapën, me të gjithë emrat e këtyre sheje si i kanë emrat, djalën për ditë. Pra, këta janë satelitë e tyre, këta janë ato mizat e kalit më të vogla se miza dy kryesore të pëdes e të pëses. Të dashur shqiptar, unë u flas dhe u shëgoj drejtje në sy. Të gjithë ju që jeni antarë të thjeshtë, e kam fjalën antar të thjesht, të pëdes. E janë i këtu shfoleja e vërtet. Këtu shfoleja që gjoj njëri do ketë pasurit e tyre. Vëllezër të mi, një person që nuk ka pasuri, ai nuk ekziston në këtë botë. Pasuria është vlera me parë, pasuria dhe familja. Në Shqipëri, pasuria është marë. Familja është ndarë më 2 pjesë, të ndarë, ka futur sherrri në familje, të dashur shqiptar. Ndarjet më shumë ka ndarje se martesa. Martesa nuk ka më, se nuk ka shtëpi, nuk ka katandi, nuk kanë ku martohen, ku bashkohen. Kanë arritur në moshën 30-40 vjeç, nuk po martohen, se s'kan shtëpi. Është bërë qëllimisht nga spionazhi, dashur shqiptar. Qëllimisht nga grekët, nga serbët, nga francezët. Këta 3 armiq shekullor që i kemi. E pat edhe vetë, ngrihet kryeministri grek, sjell ambasadorin e Amerikës për të ulur autoritetin e Amerikës. Po jo, dashur shqiptar, jemi gjallën. Unë nuk kam thënë, unë jam në Amerikë, unë jam në Evropë, unë jam në Shqipëri, ne jemi kudo. Çdo gjë ne shikojmë. Nuk ulet toka e Amerikës, ajo tokë e bekuar, sa hyn e dalën ambasador, sa hyn e dalën president, pak rëndësi ka. Historia tregon realitetin. Pra, në Amerikë, dashur shqiptar, në Washington, parlamenti ka 2-3 javë
që dalën të vërteta. Nuk e them më gjatë, po ju e dini vetë. Pra, do dalë e vërteta e luftës që është bërë. Ju s'keni parë akoma gjatë, dashur shqiptar. Lufta do acarohet. Lufta është shumë e hidhur. Do bëhet. Iraku është shumë i përgatitur, të dashur shqiptar. Është përhapur se Iraku do t'i bjerë Shqipërisë, jo shqiptar. Dhe asë një mënyrë. Po më përsëri po i them Berishës. Berisha i solli të parët, ata që janë në Durrës, ata të Iraku, ata kriminela. Edi Rama e mbushi me 3.000, me 1.000 të parët janë të Berishës. Pra, Edi Rama largoi sa më parë se do mbash përgjegjësi penale, do mbash përgjegjësi kombëtare, do mbash gjyq, do të bëhet gjyq popullor. Unë nuk e kam thënë kot, të dashur shqiptar. Erdhi koha. Në parlament, nesër jam i bindur se vete lista me shumë emra për arrestime. Dikush mund të thotë, po ngjan të njëjtën, siç e bën të dashur shqiptar, fletë të arrestimit që do vënë janë fletë flagrantse. Balluku do arrestohet flagrant. Ashtu edhe kryeministri Kroacisë u arrestua në Evropë, dashur shqiptar, që kryeministri Edi Rama s'është kurkushi, ua kam thënë. Pra do arrestohet Edi, Berisha, do arrestohen të gjithë, Jenushi, me shok, që janë këta që e shkatruan kombin e Shqipërisë. Këta milionerë, këta që bëjnë festat e muslimanit. Po dashur shqiptar, unë vërtet jam musliman, mbajta e Ramazan sot, që është e vërteta, është një ditë e shënuar, por nuk i di rregullat aq mirë, po që të bësh darkë, duhet ta bësh për fukarejnë. Atë që bëri Berisha, më falni, Edi Rama, e bëri me qifutët, e bëri me rrugachët, e bëri me hajdutët, me milionerët, kurse fukarejnë nuk u dha asgjë. Ajo bëhet me që kam dëgjuar nga të vjetrit, bëhet për fukarejnë. Jep ndihmë për ata që s'kan, pavarësisht se në Shqipëri 97% s'kan bukë të hanë. Po të paktën ata që janë në mes rrugës, që flenë pa shtëpi, që është burr rrugët e Tiranës. Ashtu e bëri dhe i Tiranës. Shkëlqim. E bëri darkën dhe i mblodhi të gjithë hajdutët. I mblodhi të gjithë rrugachët. Asnjë s'ishte nga fukarejnë e Tiranës. Tirana ka shumë njerëz që flenë në mes rrugës. Atyre duhet t'u bëjë një darkën. Apo jo, që të zgjodhi Edi Rama për Tiranën. Unë të kam ditur një jurist të mirë, por a darkën që e bëre para ca ditëve, e bëre me rrugachët, e bëre me hajdutët, e nuk e bëre me fukarejnët. Pra, si Edi Rama, të njëjtën e ti që e bëre në Tiranë, duhet të thërrisje tiranësit, ata që vuajnë, të hipnje një ndihmë të vogël, e jo të qeshnit e të zbarthin dhëmët, kur shqiptarët s'kan bukë të hanë. Pro, u erdhi fundi. U erdhi fundi dhe e nxuar të kokën në shesh. Tamam se ai struqi që e nxjerr kokën nga rera. Pra, shqiptarët e mi, unë e di që e keni mendje, po do arrestojnë aq shumë sa ju nuk e keni menduar ndonjëherë kurrë. Unë e di që të gjithë më kanë thënë që këta kanë para. Jo, dashur shqiptar. Këta janë më frikacak. Këta duhet dini gjë, hajduti është frikacak. Është frikacak hajduti, se nuk i ka parat e ti. E duhet dini mirë, dashur shqiptar, rrugaqëria për 35 vjet është bërë me makina moderne e me vila, që as i ka lezet, por aman do të heqen në burg. Në burgun e këtyre, hiqe fotografin të lutem
nuk e shoh dot atë fotografi. Pra, të dashur shqiptar, ambasada amerikane është këtu, është në punë, është 24 orë, shëgon, i do shqiptarët, sepse kemi 400 e ca mijë shqiptarë në Amerikë që paguajnë taksat, dhe gjithë ambasadat e Amerikës paguajnë nga taksat, e kanë një program edhe shkojnë pas kësaj kushtetute. Kjo kushtetut ka një rregull për ambasadorët, që të jenë të veshur serios, të vend 2-3 veta dëshmitar, nuk mund të vejë njeri, e nuk mund të vejë një njeri në orën 12. Pa atë që bëri Edi Rama, do japi llogari. Do japi llogari aty, në New York e në Washington, e bëri qëllimisht, dhe qëllimisht i nxori fotot, duke ngritur, duke kërcyer në dera e kryeministrisë. Atë që bëri Edi Rama, do të paguaj shumë rënd, besoj edhe në familjen e tij. E bëri qëllimisht për të ulur autoritetin. Ambasada amerikane është këtu, është krenare, edhe është e vetmi ambasadë që ne shumë shpejt kalojmë në zyrat e reja, ajo ambasadë do t'jetë gjithmonë këshilltare e qeverisë së re. Ajo ambasadë e Gjermanisë do t'jetë këshilltar në qeverinë e re. Ajo ambasadë e Austrisë do t'jetë këshilltar. Kurse po them hapur për ambasadat e tjera, ata që kanë vjedhur të binë sapet mirë, që kanë vjedhur për 35 vjet këtu në Shqipëri, që janë bërë tamam si kryeministra e president, dalën për televizorët, i thresën, hedhen këmbë mbi këmbë, e fillojnë se kur janë pasha, e se kur janë mbret, që ata janë vetëm një gjë kanë, ata janë hajdut. Ata kanë vjedhur Shqipërinë, por aman, kudo që të vendë, kudo që i kanë bankat, ne jemi në verifikim. Unë ua kam thënë, o ambasadorët e huaj, ne shikojmë kush shyn, kush del për 35 vjet, kush shyn me një palpandolona, kafe e me qitjane të bardha. Edhe kur ik me sëndyq, me dollar e me flori. Ne e dim fare mirë, se këta mizat e kalit unë zjerën qëllimisht, që t'i shojnë shqiptarët e ja, ky shtet është me ne. Ne i dim të gjitha. Por aman erdhi koha e llogarisë. Ashtu si erdhi koha e luftës të tretë botërore që po zjen. Ju s'keni para akoma shqiptarët e mi. Unë përsëri u them, largohuni nga Evropa. Largohuni sa më parë. Nëse jini afër Gjermanisë, shkoni në Gjermani e në Austri. Largohuni sa më parë, sepse do bëhet shumë dëm. Por ama Shqipëria është e garantuar nga të gjitha anët. Pra shqiptarët e mi, fjalën e fundit po e them, e di që prisni, fjalë e pare juaja është që më shkruani pse nuk bën arrestimet. Aq arrestime do bëhen sa do habitet Evropa e Ballkani. Aq arrestime do bëhen si këtu, e në Kosovë, e në Maqedoni, e në Malzi. Sidomos këtu, ku është zemra e hajdutve e anti-shqiptarve, dikush nga ju mund të thot pilin që të kemi dëgjuar gjithmonë, po ja s'po arrestojnë, të dashur shqiptar, aq arrestime do bëhen sa nuk ka burgje. Sa nuk ka burgje. Mund të t'i bëjmë edhe tunelet burgje për këta. Sepse aq e kanë dëmtuar kobi shqiptar. O shqiptarët e mi, mos dëgjoni televizorit Top Channel, Klani, News 24 A2, të gjitha televizorit, News televizor, mos i dëgjoni, a i shini kush janë, të quajtur thot, unë thot jam avokat, unë flas thot si pas kushtetutës, a i s'digje a i qfare. Të gjitha ata që flasën çdo natë, të njëjtit persona ishen në Top Channel. Të njëjtit persona
në Klani, të njëjti persona në News 24. A i shini dashur shqiptar, kur del Sali Berisha nga Spaku, mund të ketë 30 televizor edhe e afrohen afërgojës. Pse e afrojnë? Sepse bosat e tyre, që gjoja janë bosa, kontrollojnë nga 2 partit dashur shqiptar. Ata janë bashk e filluan, bashk e mbyll, bashk u vullos, bashk do leminohen. Pra dashur shqiptar, natën e mirë, miru pafshim, nesër, ju do shini shumë arrestime, të jeni të qartë. Pra mos kini hall e luftës të Irakut, sepse propagandën e bëj qëllimisht për ju. Pra rini të qetë, e ngrenë vërtet naftën këta, edhe benzinën, e ngrenë për interes tyre, pa ato parat shumë shpejt, o vonë, po shumë shpejt, do t'i kini ju shqiptarë. Natën e mirë, rini të qetë, e di që edhe bukë s'kini të hanë i sonte, por aman do vi koha e shpejt. Nuk janë me muaj e me vite, po janë me ditë që ju do jeni të lumtur, ju do jeni me fëmijë të bashkuar, ju do jeni me niprat e stërnipat, fëmijët tuaj do martohen, të gjithë kullat që janë këtu, të gjithë hotelet që janë këtu, do t'i kthejmë në familjet private. Do ketë hyrje të paktën e një që fshin rrugët e Tiranës, do ketë 2-3 hyrje. Pra, rrof Shqipëria jonë e bashkuar me kufi natyrore, gjithmonë këto 2 flamur do valvojnë me çdo vend të kombit shqiptar. Rrof Shqipëria së bashku me Amerikën. S'mund t'i kthej njerëzit, mund të vonohen 5 minuta, 10 minuta, pra do shihemi nesër, ju do dëgjoni sonte patjetër, do dalën në televizor që do vënë letrat për arestime për disa nga PD-ja dhe nga PS-ja. Natën e mirë.